Liri bëri një vrejtje dhe në fakt i takon një merit se mos më duket më shumë Zotit Alibeaj se Zotit Basha, sepse Zotit Basha unë akoma mendoj që është një lloj pakti i heshtur me Zotin Berisha për ta mbajtur pak, larg. Por besoj që fryma e berishismit kene është për te Partisë Demokratike dhe ky është problem shumë i madh, se është problem antropologjik. Për sa i përket pyetjes tuaj, teknikisht ekziston mundësia për Partinë Demokratike që përfaqësohet nga grupi i rithemelimit të mbështetet ke një nga partitë e djathta. Tashmë nuk është dot ke çadra e Partisë së Lirisë sepse ata u regjistruan dhe ka parti të vogla ku mund të atashohet për zgjedhjet. Ashtu siç tha Liri pak më parë që pjesa e grupit të Zotit Alibeaj me mbështetjen e grupimeve të tyre, sepse dhe baza e Partisë Demokratike është ndarë, mund të dalin me kandidat pavarur dhe pastaj ta mendojnë konceptimin në qofë se gjykata do japi të drejtë rithemelimit për krimin e partisë tjetër. Unë besoj që kriza e Partisë Demokratike do të vijojë edhe mbas 14 majit, por do ketë fizionomi tjetër, nuk do ketë të lloj fizionomie, sepse tashi gjë më e madhe që po bëhet është që po çmontohet Partia Demokratike nga Zoti Berisha pak nga pak. E para nga njerëzit të cilët po lodhen me këtë lloj pozicioni. Po Zoti Berisha thekson që ka mbështetjen e bazës, të paktën të gjithë mbështetjet e rithemelimit. Më fal, futemi në realitetin. Kemi dakord, nuk mund të themi kështu. Tash ai mund të thotë shumë duri të tjera, po ku e ka mbështetjen e bazës sot? Ku e kishte sot mbështetjen e bazës? A kishte paralajmëruar sot revolucionin? Ku është kjo bazë që nuk i vjen? Po çan këto tash ai thotë, ai mund të thotë, e di çfarë mund të thotë nesër ai. Unë kam mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Biden është miku im. Më shkruan letra natën. Po tash këtë do ta bëjmë lajm ne, se çu është bërë televizionet tona çu janë bërë. Ai thotë mbroçkulla del një natë përpara, thotë të gjitha idiotësitë e botës, televizionet dalin nesër dhe i bëjnë lajm. Tani unë nuk po spekuloj, po i referohem dy kuvendeve që janë mbajtur, data në kuvendi datës 11 dhjetor 2021 dhe 18 dhjetor 2021. Ne numëroj ato. Edhe ju e dini se si shkoi situata mes tyre. Jo, unë e di shumë mirë që aq njerëz sa kanë qenë në stadium nuk janë ata që Toca Liberisha, numri që Toca Liberisha. E diti se sa merr stadiumi? Në këmb aty ku ishin ulët ajo. Ato janë manipulim, ashtu ka filluar manipulimi. Ku i ka njerëzit tash ti ky hero i madh që do të shpëtojë demokracinë? Atëherë, nëse i ka Zoti Alibeaj mbështetje. Jo se ka Alibeaj, Alibeaj nuk po bën garë me atë. Atëherë, kush është problemi se sot që flasim dhe që ka një ngërç edhe në gjykatën e apelit, është sepse pretendohet që vula ti kaloi Partisë Demokratike në drejtimin e Zotit Alibeaj, po Zoti Alibeaj nuk është zgjedhur. Si të pyesim, po. Më ti motrejme, jo, jo, ti mbetet Partisë Demokratike, jo Alibeaj. Pra është kryetari kush është? Është akoma në Zim Basha, ata tha juristi këtu, se ai ka dhënë dorëheqjen solemne, po nuk është shoqëruar me dorëheqje juridike. Është në Zim Basha akoma. Procesin a kthen pas, po. Jo, nuk themi fare në proces. Mbetemi aty. Gjigja e apelit duhet thjesht përgjigje teknike, për sa i përket vendimit që kanë ankimuar palët. Dhe pastaj çështja ngelet prapë tek ata, se prandaj u thash që kriza do të vazhdojë Partisë Demokratike. Në momentin që kemi kandidat paralel, tregon që baza është e ndarë. Dhe nuk mund të bashkohet kaq artificialisht. Do të thënë çështja është e zgjidhur ke Partia Demokratike, kandidatët kanë filluar të punojnë sipas mënyrës tyre shumë prapa, sepse tani ne duhet kishim identikitet, por problemi real tash është problemi që pjesa e Partisë Demokratike që përfaqësohet nga grupi Berisha do të vazhdojnë me identikitetin e tij përpara apo jo? Ata po e shikojnë nga dita në ditë, në mendimin tim po e shfrytëzojnë, po e shfrytëzojnë shumë keq sepse publiku, edhe ne media duhet jemi të kujdesshëm, sepse po na ndodh ashtu siç ndodhi me figurën e Enver Hoxhës, që tani ka shumë njerëz që po ngrenë narrativ tjetër, që nuk e dinim, nuk ka kështu. Ja ku e kemi pasur përballë, ja ku janë kohët e reja, ja ku janë metodikat e reja se si mund të shikosh një lider dhe ju vazhduat modelin e gabuar. Pse? Dhe ne po e shikojmë që nga dita në ditë fuqia e Zotit Berisha që ka përballë moshën biologjike, frymën e tij të paqartë për revolucion, për protest që nuk i qëndrojnë të djathtës së tij, po dështon. Po dështon hapur. Dhe ky është problem shumë i madh për ta. Po më shumë është problem për shqiptarët që nuk kanë një alternativë. Gjë që personalisht më dhembë është që
Partia Demokratike ka mbyllur misionin e saj. Neve po mundohemi që ta mbajmë me sa mundemi, me kurajë.